Bashkia është institucioni me lidhjet më të afërta me qytetarët e çfarëdo lloji qofshin ata dhe është e përgatitur për këtë sepse aty punon pa u lodhur dhe çdo ditë duke kënduar Shef Gjini. E duna jetë, najna lini shqit jetër. Sa tina ne, lom shdo ta bojmë shi këti rën. Lullëz o lullëz a imen e ti. O shu shu zoti ti da prap në shiviri. Da linda, se oma te oma. Se oma te oma. O të qaf mama, hajde ke ija, hetër zotri, hetër. Alo, që bojme? Kusho, ka ardhë në një ka Evropa. O zotri, pëllet hyër zotri si gjini i pret, se bashkje e tironë si pret, evropian, që i këshu për shetë do loj, halë i si të kënë, unioni me nda. It's a pleasure to meet you. I've been waiting for you all over the day. Welcome, Zoni Nderuar. Zotri, lutem, zotri. Nuk ishe gjitha mustaj që këtu të shi. Se ke martu, ha? Urdroni, më, hajde më zotri pëti. Zot, sa imi, je i vetëmi pushtetar që më ke pritur që me e në pare. Kupto, se gjithë tjetët, sa më shikoni, nikën nga frika. Po, vjekë që zotri, po bashkia Tironës e ka regull një më një me prit hujt. A je i hujti? Aje evropian ti, evropian që thuaj, ne kena buaj 1333 lulishte, ne kena ndru i 100 kazona pa rota, i kena buaj 400 kazona me rota, e të zëtri. A punë e madhe që ke ba 400 pa rota, nuk e shep, a ne që ka ma si kazon plene që ke lagja une? Jo, se bashkjet i rëndës i le ditën për i merë notën, se kina halë mës në i vjedhin për ne. Po për shak një ardhë u ju lutë një është zëtri, a këta evropian të jenë të, ho? Zemë a ime, ullu që këtu të ambisendojmë si të një ardhë të bjerë. Unë ka marrë për të marrë një lepë për protest. Lepë për protest? Ta. Me që rastin dhe protestoni? Ne dhe protestojmë me rastin e ditës botarë të Likëtë Bëvës. Po si e tatë hujtë, e shenë tatë hujtë. O, që ka dita për trojë Likëtë Bëvës, a? Po t'je dita, ta kjetë Evropa ditën për trojë të Likëtë Bëvës. E në gjini mos të ndih, moka? Oka! I'll help you pay for. Opa. Moj Evropë, po më thuj si të shi se du të me boj i përshetës bërbel, ha? Qami sem. Me që do protestoni, ku do protestoni, sa gjama do thëjni, këtë do shani e ne a do rifë ne me përlistë? Zeme e më vjekejt, për ne jemi paqësal, ne nuk jemi ashu, ne jemi këshu. Ashu? Pa. Dhe me thonë, ju do boni koncert, nuk do protestoni. Nuk bëjt vjallë për koncert, po protestat moderne sot në botën e lirë, sepse dita lëkët të bës, është një nga kushtet e kryesore për të ju në vlamë, zemë, e kupton? E vlet për lirin e individit në fund të fundit, jam si jamë për qenë që si jamë, kishe gjëti, kina i përte? Jo, e dhe zhinë ku tërë dita me fërë Shqipnin me Vropë, te pa, ha, ha, he, he. Të betojmë, zemë, a ka dunarë më të moderumë se ty umë s'kam pas, je. E, po, Si, ju të hujtë kini kulture, për në këtë nëjtë një në të kulturum, dhe kesh të se, si në përshet, ja përgjohë. Të shi, me se do protestoni, që loj forme protestimi do boni? Ne vitë gjemë, në fangë, do protestojmë në minyrë krejtë të re. Me se? E tira nuk është parë të njerë. Me se? Ne nuk do protestojmë asë me shkenë, asë me gjurënë, do protestojmë, do parakallojmë për para bulevandit, do protestojmë me puthje, do puthemi para kërë ministrinës, pas të puthemi nga presidenta, që të përcjeli mesajë pankje dhe lumëtoria dhe lirija në fund fundit. O Evropë, o Evropë, në gjëgjimë, me që është protest me puthje, ati mëne atët bashkisë të vinë bojna në pjesëne, e në të qujmë aktivitet i bashkisë me puthje për rasin 100 vjetorit pavarësisë. Perfekte, fare, perfekte. Pse jo, 100 vjetorit shtetë shqiptar i kompletuar të ma me gjithë ligjet atje?
Osh zëtri, po ke, e, po më dje, ke që zëtri, se do të protestoni, a jep gjini lejen juve, ku doni, po mas protestës, mas ne, i se do boni mas protestës? Mas protestës, zema, do ikim disa njerës të zgjedhur, ke shpia ime, dhe po duen shtë vishën e tje, të prezentoj shokun e ri që ka nga Holanda, my boyfriend. Shusha! Shalami! Shusha! Asia, shusha, shusha! Osh! Shusha, shes ju begu, ma zes ju begu! O, për da e më shtil, këtari e, për e ti herë! Qa pa të timi, ti ishe dakot mi? O, zëtri? Pa mi? Ti shegi zëtri e? Zëtri e, si që kam zëtri e, me jam zëtri, ma e vesh, jam një i, me identitet! O, o, shumë, ti shegi gëtës? Qa i vropi i një? O, leta, o, ja për lenë, leta mor vesh lulushin e bisha, pa me, bo me ma mor vesh baba shale, kam dhe no! Unë shkenë më më gëtu në temër, zëtri! Zeme, ati të epës të e se së bërën e këmëto se së do pesin shqiptarët, sa të rritet baba jotë nga pikpamja mentuane. O, njëri pa identitet gjinorë, në gjëj shikë gjinit do. Si zemi? Merëni lene, boni shdoni, papa, ja. Në më shkenë, më këtu që unë se shkullem nga zyra pa ma lene. Anshu, tu e dëmja më shkenë. Tu, ta shi, leshte. Aman, hikë se me shikët i bonirë këti, pa t'ja këthej shikët i ka ka o tjetër. Ma i gojë në maska, o maska, një e to, pek me dojë. Unë shët i bojë Evropës, unë tha që ishë Evropës. Leje. Mirë, o t'ja pëgjini leje në gjitha vërë, që asë i gjo tjetër më së më kërko, në gjë mu, gjan, po jë me mu, a mirë, asho, jo, e to, pek me dojë, e jë për jë, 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 e j